Librazhd, i mituri, bën vepra të turpshme me një djalë të vogël. Një djalë i mitur në Librazhd ka bërë vepra të turpshme me një djalë më të vogël në moshë. Ngjarja ka ndodhur këtë të mërkur, ku nën akuzësh vën një djalë 14 vjeçar. Erë, 14 vjeç, akuzohet se ka kryer veprime të turpshme ndaj 10 vjeçarit DD. Mësohet se adoleshenti me djalin e mitur janë ndjem lagjeje dhe se gjithçka ka ndodhur teksa ata kanë qenë duke lozur. Erë e ka mjanuar 14 vjeçarin, ku mëtej ka zbuluar pjesët e tij intime dhe ka kërkuar që ta prekte. I mituri, pasi ka shpëtuar nga adoleshenti, u ka treguar gjithçka prindërve duke bërë denoncim në polici. Por detajet e ngjarjes janë të rezervuara për shkak të natyrës delikate të çështjes. Kjo bëri që ndaj 14 vjeçarit materialet t'i referohen prokurorisë Elbasanit për veprime të mëtejshme. It's all in your head, it's all in your head. It's all in your head, it's all in your head. It's all in your head, it's all in your head. It's all